Mirë, dhe Partia Demokratike dhe përndjekurit janë një. Nuk mund tjetë PD-ja vetëm partijet përndjekurve, se s'mund tjetë. Se në vitin 90, një pjesë ishin burgje, një pjesë ishin Internim, një pjesë thonin pritë se po dorim në të pare, do vritemi në të pare. Pjesë ishin komunist. Tani, normalis, Partia Demokratike është një aliancë e një shoqërie që do të lirin, ishë komunist pa partijet përndjekurve. Kjo është PD-ja vërtet, nuk është vetëm një nuancë, dhe i ka rujtë këto nuanca. Dhe kur i ruan të gjitha, fiton. Tani, të vitë rasti konkret. Nga nisi ky ndryshim ligjor? Nga ngjarja autoritetit me një email anonim pa. Që mbaronte me vdekje fashizmit liri popullit, shkelin të gjitha ligjet, vetë lëvizje autoriteti propozon një ndryshim ligjor, dhe çfarë thot ligje aktual i propozuar? Pra, nga kjo ngjarje e turshme rënd, dërsa bëhet nga ish presidenti, imagjino për qytetarët e tjerë, çfarë bëhet tani? Ku janë persekutorët? Vazhdojnë karrierën? Nuk ka lustracion. Nuk ka lustracion. Thelbi është lustracioni. Të bashkëpunëtorët jo, por ai që ishte persekutori, ata mund të vazhdojnë karrierën. Dhe çfarë thot ligji? Jo, nuk hapen dosjet. Dosjet kanë qenë të hapura për persona të cilët duan të kandidojnë, dosjet kanë qenë të hapura për secilin person për veten, po jo për shkuar për kërkuar dosjen e dikujt që është në punë vet. Çfarë thot ligji tani? Ti duhet të japësh argumenta që të gjykohen nga autoriteti të arsyeshme për të hapur dosjen e dikujt tjetër. Po autoriteti është ky që bëri këtë manipulim ndaj njësh presidenti. Si mund, unë besoj që i pjesë e mirë e deputetve, duke pasur dhe përvojnë parlament, një pjesë e mirë e deputetve nuk e lexojnë ligjin për ek ligjin, por votojnë siç shkon ata që fryma i prin, e grupi. Fryma e grupit siç vendoset dhe një pjesë e madhe, sepse jo të gjithë lexojnë kur vjen të çështje financiare, po i besojnë 2-3 ekspertëve të grupit që vendoset si linjë, po kështu dhe në këtë ligj unë besoj. Shumica e deputetëve kanë votuar për hapjen e dosjeve, këtë kanë pasur. Dhe nuk kanë ditë detajet dhe nuk kanë lexuar as ligjin, se kjo është siç ndodh, fatkeqësisht kështu ndodh. Sepse është një votim i gabuar, nuk ka as lustracion, persekutorët vazhdojnë, nuk ka asnjë dinjitet të kthyer për ndjekurve, ja ka kthyer PD-ja, duke i trajtuar me ato mundësi. Dhe këtu është Edi Rama, i cili është persekutori më i madh. Çfarë ndodh sot në Shqipërinë demokratike? Merren të dhënat personale të qytetarëve dhe përdoren për zgjedhje. Dhe ndotohet një rreth patronazhistësh. Ky është kërcënimi real për demokracinë sot. E thot ose Bea Odiri, e thot Transparency International, që në zgjedhjet e kaluara shteti mori të dhënat personale dhe përdori për zgjedhje. Kjo pra është rreziku. Dhe si mundet ky rrezik të kthehet në standard të smirës? Një votim i gabuar dhe besoj ka ndodhur se kanë lexuar.